Është arratisur nga policia I shumëkërkuari 45-vjeçari Alfred Mikeli I shpallur në kërkim për trafik droge. 45-vjeçari u arrestua në fshatin Qerret të Kavajës, pasi gjykata apelit për krimet e rënda e kishte dënuar me 16 muaj burg për trafik të narkotikëve, si dhe për akuzën e korrupsionit aktiv të personave që ushtrojnë funksione publike. Në momentin e arrestimit, policia I sekuestroi një shumë parash, karta identiteti të falsifikuara, si dhe dy aparate celular. Alfred Mikeli nuk është një emër I panjohur për policinë. 45-vjeçari ishte shpallur në kërkim pasi ishte dënuar në vitin 2018 me vendim të formës së prerë nga ish-gjykata e krimeve të rënda. 10 gusht të vitit kaluar, Mikeli I pagoi 10.000 euro dy policëve që të mos e arrestonin. Dy agentët e kapën 45-vjeçarin duke e marrë në automjetin me të cilin lëviznin, por Alfred Mikeli ju ofroi para dy policëve të cilët më pas e lanë të lirë. Me një mjet tip BMW me targa të paregjistruara, oficerët u larguan drejt Tiranës ku do të merrej 10.000 euroshi që u pagua në afërsi të një hoteli. Lidhur me ngjarjen, më 31 janar 2022, dy efektivët, Viktor Buça dhe Gëzim Luka, u vënë në pranga me urdhër të strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, pasi morën rishfet nga Alfred Mikeli.